Albania, dhe në langë du pejsh Shqipëri. Shqipëria e viteve 60 zbulohet në një dokumentar të veçantë belg të publikuar në rrjetin social Facebook. Kryeministri Edi Rama ka publikuar pamjet e ralla të dokumentarit belg që paraqesin gjendjen e vërtetë të Shqipërisë në vitet 60. Ju uroj një ditë mbarë me këto pamjet e ralla të Shqipërisë së viteve 60. Të sjella përmes një dokumentari të veçantë belg, shkruan Rama. Në këtë dokumentar bëhet fjalë për periudhën kur Shqipëria ende nuk e kishte prishur marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik, që e furnizonte me ndihmë dhe kishte nisur edhe marrëdhëniet me Kinën Komuniste. Autorët e dokumentarit kanë vënë se ardhja e specialistëve kinez në Shqipëri nuk bëhej shumë publike. Të rinjtë shqiptarë që ditën e parë të ekzistencës së tyre mësojnë të thonë rroft partia, rroft shoku enver, shkruhet në skenarin e këtij dokumentari. Matej deklarohet se në Shqipëri çdo evolucion politik ka mbetur në vend për më shumë se 20 vjet. Autorët e dokumentarit kanë vënë edhe qëndrime diskriminuese ndaj fesë. Ndërkohë që një kishe kanë kthyer në një restorant në rrugën e Kavajës, këta besimtar musliman vijojnë të praktikojnë kultin e tyre. Një sy i holl investigativ ka depërtuar në Shqipërinë e atyre viteve. Në këtë dokumentar pasqyrohen edhe problemet e vendit me luftën e klasave dhe indoktrinimin përmes jetës kulturore. Popullsia frekuenton teatrot ku në mod janë skeçet komike, shkruhet Matej. Përmes këtij dokumentari belg, ata që do ta ndjekin do të zbulojnë historinë e vendit tonë pas një truk dhe pas syze ideologjike.